Sot kishim drek në Shënkollit me miqe e uroj që të gjithëve gëzuar. Tashti kemi orarin e Tallavas edhe unë si gjithmonë hap të Facebooket edhe shikoj këtë Publi Alb. Përshkruje thot me një fjalë Gjergj Lucën. Shikojeni. Amo pas zotit niqeni se është krevepër. Një njeri i pa fytyrë. Elba Ela, Shpresa Kollari, vampir që i pi gjakullin popullit, bashkë me patronazhistët e tjerë. Andrea, një ordineri pa fytyrë, një mashkull legend. Kush o ky më dha? Ludovik Deda. Hajde ta gëzosh fest në Ludovik. Petro Vidaj, një mut i madh. Petro, të shofi mirë ty mërbur. Shifeni Petron me 42 frend, shifni. Këta janë gjithë ata me profile falso ata të partive, a monër se u krevepër ky vend më dha. Agim Gjini, edhe ky duhet ketë fest. Llapaqen ordiner, dërjegër. Prodani, Zagar, me marë plera nga Filipinet, edhe plera tjera që i shetë si peshtegjer. Kjo i madh më dha. Ky duhet a njofi mirë peshkimin, duhet jetë njësh. Dhurata Salata, Llafazon, Dimitër Likolaçi, një lëpirës e Ramovicit. Se kush është ky Ramovici, hajde gjeje. Alfons Sedini, i lidhur keq me Sorosin. Amon e dha, amon. Amon se këto janë krevepra botnore. Amon se më kujtoni Konicën, thoshte një miku i vet. Miku im, po ty po të shajnë në të gjithë të artikuj që i bën. I thot Konica, po e vërtet është. Po ti që punë bën, i thot. Po unë asgjë, thot, vetëm lexoj gazetën, s'kam në i punë. Po ty të shajnë, i tha? Jo, mua nuk më shajnë. Po prandaj mua më shajnë, i tha. Se unë punoj. Respekt dhe miq. Gëzuar për shumë vjetë shkollin.